solina, tad jums sabājuši trinatie pārāk šādīt. Pāršums ir kaļovārie. Un ļoti šādīt. Ja tu dzēl, kam apsēgo dīt? Kūrīši ir štrīrāt, ja ir daļa zauru šo šā mīnā dora, šo štrīrāt, vai bīnī mēkēm. Teikšu, grīrēks, mēs salāt, mēs sieb rāna, tā ir rāna mēkēm, sā ir rāna. Rāna, ētu bīrīt, mēs rāna. Un kam dīndu mīs te pēdien dora? Imeče, dušta pes. Ja dziś je to sto, no kemičen, no familie, mes kemičen, puntovor kemičen, ba baj, da si ne vidi da se koje. Na vidin mi je gdje peste štat, na dziś mama je, na kada ne vidi. Mi mali, ište nje volatite, šabanču, veš, na Ameriksu, da je. Pasati pasaj, vinde pokuću u vrat, ishte një mjenë një qinde 24 dhe të dindja. Unë qëtë 25. Një vitë në ollë për ti isha. Kja gjithë jetës pasërën, kishëm një fëmijë të vogëllë, që ishë në lava maja që në ashtu, a ju që 6 muaj, atë nuk e përbalohme në dotë. Edhe u të tyruam, bëm disa dokumenta, dhe e quam në shpinë e fëmijë të skorëset. A ti pasërën, jetoj ca ajo dhe ishe një dimër i madhë, në thanë që nuk ka vdekur, hajde mereni. Ne nuk kishë mundë si të vinë të mirënat. Ishte shumë dimër. Vashdoam pasat deri në gusht të 62-shit, ky u rritu, për 8 vjetë këtë jali, vaj mi mari, qyqyri, qoj. Edhe ka qenë në fejtë në 7 gushtit të atë ditë. U këthyve në shpi, ishte ju me i shokë, tjetër, në amikë që e. Atë ditë, në thot neve unë do të vetë gjithë në qetë, më thamon, në dajivë. Pandaj, e mund vënohen, po e pas herë dhe atje jam. E mi, i thema pa të ushu shumë thamë. E mi ve lamë në kaqë, më sa pa, e shikojnë. Më thot mua, e të më mere dhe punë me brigadierin, më tha këtë mua. E otja, jep është dokumenta ta, të ato të shkratër që kishë matëra, që ishë zvenës brigadierit. Edhe jepja ta brigadierit, edhe do vivu më posera. Kur dalim në tja jam brigadierit, të qube, tha, një apetokartë, të është një akujke. Edhe këshu është në qetë, të është. Gjitëm qetë, i këtë folë shpetë, më tha, mëjë. Kur gjitëm qetë, duke zbritur, kishë eru gazi dengë, se kishë marra dajim, kishë nga qetë. E kishë marra, ta, edhe po e shpinu në policit. Veta tjo, më thamë, nuk ka erë sot këto. Kur krejë mune, gjejë babanë po në policia, ullur, në stojlë. Këta tjeri, ishë në shpitë vejtë tërka, këtjeri. Vinë e shpia unë, vjenë këj blotë fuqish, më merë mua. Më mori që si për mbi pshata ima, më shpë po vërëti. Asaj kohë ishte zi Akambo, komandant Kufiri. Kur hy brenda unë atje, më merë këj blotë fuqish, më gjera tjera, më godetë mua. Si më goditi mua këtë doli zi Akambo, edhe pse godite? Në moment më ngritë babaj, edhe. U le njerë i dhe, pa e shikoj të vrara tjera, pra dhe këtër së tim pa goditi dhe ati. E solën, të që më saba e shtrinë atje, para pshatit. E pashun se kalohë atje. Edhe unë blohë shavi atje. I thotë zi Akambo, pse e godite? Ky ishe i shtrirë atje, ishte dalë zorë që dhe shamine, dora që shua jo, shtrirë atje, po i bini me kemë. Të ishë në grire, ishë më salatë, pa se si e vranë, ishë në torturuar, ishë në berë atje, dhe në për makina që sovi të suere, gjake, si për atje. E nëse yra atje unë, më thotë mua kë, ku ka qenë vla jotë, më tha kë zja kam bojta, shumë, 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 shumë. Më marë mua në fundë në Birut stajsh. Atje në Birut stajsh pa shikojnë unë, që bënd e fshati. E morë baban e shku në karike atje. Para vlajt. Para vlajt, e thamë birim e kemë djalit. Unë nuk i bjetha, e bjerën i po t'i bjetha, unë nuk i bjetha, a bajë, unë rrinë të ullur atje. Unë blohë shavje dhe, po bënim dhevi. Disa shumica me pjallë në banë njëronë me kemë t'i bjetha. Unë pa i shikoj një atje, me mori këj palici pasaj mua gjene që nga ndej, me më qojnë në shpinë mua, i shikoj, ta ishtë në dvejgjë të tjeri tërpe. E nëse ndenja atje unë, erdë më thirë prapë. Do trish, më thaj policia atje, se babanë ta marë, më thaj makinët në erdë. Dhe shi makina i bërë tërgjak atje si, pra e vunë baban në mestë.
Makina. Këta i ranë me kemë, sa i ranë, ronin e të bjerin më rrë. E morën baban e hoqën, e morën atë e bëjnë qere pas e këte, dhe e qojnë bif shatë. E shë një vend, ata i thamë shkoni më tutje, ta i thëni lërgë. Kurse njerë e ma edhe këtu Afrikë shtë në letëri, këtu se së qenë komunista, Abdi Karumi që. Ne edhe u këtheja në shpivu në basaj, babajna në bajtë në 10 ditë në kohë që da, brenda. Edhe, si e pyet një natje, i thoshtë që e di për djallën një, nësi edhe ti, unë po ta dinja, ishtë në selinjën të vrite. E torturon në mund të burt, 10 ditë. Erdi babaj pasaj. Kur erdi, ishtë në tërë panadona, gjatë për të birë. I mora unë, i cërë basaj, ja lalë panadona, dhe shishtë dinja unë. Unë isha që sa zmi ma fekture, që i bënjë një zmeture të tjerëve. Pas në jave, bje një shi i madhë këshu, edhe më lemëron një vajzë e vogël mua atje, kishtë dalë, ishtë në shkose atë vëllën tënë dhe kanë zirë ujtë. I këtë hidhë i ca vetën që e kanë zirë shiku. Dhe ne se më ngritë atë bajta, i këtë thotë papa i hidhë pak regulohet, edhe verë në i shelë ka tjetë dhe se nuk dhjetë dhe letë zirë, se zirë e shelë këmë për të mbidhën e. Edhe i putëm një shelë ka i bërë atë, kush më panë ma. Për vajtë atë jamë i kishtë dalë krau këshu atje dhe koka. E shtu i badorë nëmë, edhe koken, i hodha dhe e mbulova mirën e regulova, e hudha në atje. Më darke, më thresën për nësitë. Ka qenë një kapitin që zmiu në se kohë. A ju sari, aty në dera unë edhe në godete. Ke vajtë, ota, ku ke qenë sëmë? Për të në shpi. Tre gotha ma një e këputë për prapë në dorë shu. E më ipi gjavë të e mua, më morja e më lavja ndesë që më bërë në sa. Për sa shumë një hodha, dhe shumë vajtë atë se kështu këshu. Pa ju shtë armikë në, si vete jetë. Pa mirë dhe shumë. E bërë unë i hodha, si më erdi kejtë, shikë me vëllatë. Kë ke vëllatë i edhe në godete. E si përfundim, na lanëmeve një periudë gjatë këta. Djerë nga viti 76, nuk në bëndo një. Në futë në në rini, nuk në trajtoni shumë keqë. Baba e punon dhe atje në stada kooperatives. 76 në qershor, e mbledhë dhe pëshatë në nga, doli pension, baba e kita. E mbledhë dhe pëshatë në, edhe i thonë, të rego këtu para pëshatë i qarë ke fenë. Dollë ma tje, foli baba e tje, i thamë, s'kam të ndë një. Po jo, i thajo ti ke fenë, dhe që s'ka vaj dyqani. S'ka qimento, s'ka. Disa tjera këshu. Edhe në grishin pasaj u flitin të gjithë shatarët. Vetëm shtimin, kondra këti. Eshtë armik, eshtë i këtirë, ka thënë kështu, ka thënë kështu. Me kanë bërë në gjerë në orë dytë nësë. Mbledhë për shatë, para shatë. Një gjerë, gjerë nga korë, se ka që një dhe në trençme. Më tha mua, e do pa banë ti, o thë shumë, si se duhet dhe më ka shumë. Mirë dhe ne kemë vendosë të ta internojmë, tha, edhe ty dhe ti dhe do rishë me baban, apo dhe shkoj veçte. Jo dhe shumë ne kam baban, bashkë me të rejnë, si da lejnë. E mirë dhe ne se në orë gjashtë, dhe i pleqë ka të gati dhe atje, dhe të marë, të internojmë, dhe të shpjemë në fermë në 32-shit. Po do rishë në Balabanovë, dhe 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 punosh këte nga i kolonjën, të ferma ishte i kolonjë, vendi ishte i korsë. I bëj plaqë këtë gadi, unë në mëngjes, në gjashtë, e në mandlina atje. Na morë, në kam shpen atje. I kem me gjithë grua, kësha e dy fëmijë. Vëlezit i kisha në Cërikë, Remziu ishte në Cërikë, ishte njëkur se këtë Remzin e morja i mali. E morja që përpara së internoshin në, unë me grua në dy fëmijët. Kur kam vajtu në ferë në 32-shit, atje pasaj, më kam vajtu një 2 muaj. Pa tre. Si e panë që po punonja dhe merë një lekë në fermë, dhe edhe vjenë në urdhë i dytë. Ta merë nga këte, ta një kooperativën të rëbicë, kësë ta iqë nga ferma. E nëse me mbajtja ti në shëmëtirë mua njerë nga ta, dhe atë ditë, po shinja me kombajnë, unë e furnizoja kombajnë. Atë patriotikun ajo, të sajkove me doqë. Po që gojnë, vjenë dy oficerë, dhe edhe një policë. Në automatikë, a hidhu poshtë, më thamë. Se kisha vendim në pradje, po e o në vlona. Do kalosh në kooperatinë të rëbicës, më thotë mua. E thashtë unë e kam urdhë për në fermë, thashtë unë këshu e kam firmosa. Hajde, tha se urdhë i dytë, tha, e o në vlonë të pajtë, po lafe shumë nuk duham, thamë. Bile kisha edhe ca piperka kësha bërë atje në dyqantë, asa to si morë. Me lanë më mbetë në atje.
Shpejt, urgjent, një të marrë ajo. Kur vetë atje kishte vajtur kryetari kooperativës në shtëpi, ish babaja. Do të kalosh kooperativën. 50 vjet internim atje. Kam dhe jive. Si busha 50 vjet, në vanë dhe pasaj, më thimë në shtëhu, më kanë liruar. Plotësot 50 vjet, e dhe në shtëpi sot, jam mirë, kam 2 fëmijë, një e kam në asilë në djallë, kam të martuar në 2 fëmijë. Qukë në kam të mbilishtë, edhe përjetojnë bëshgratë në njërës të që. Pensionistë kam, kam dalë. Kjo ishte historie, e buajtjes të.